Të nderuar vëllezër dhe motra besimtare, Islami është fe që kujdeset jo vetëm për individin si besimtar, por edhe për tërë shoqërinë islame, pra për të gjithë besimtarët që jetojnë në këtë bashkësi. Që bashkësia islame të jetë e fortë dhe e fuqishme, duhet që ata midis tyre të duhen dhe të lidhen, siç e thot edhe ajeti innamal mu'minuna ikhwa, vërtet të gjithë besimtarët janë vëllezër. Që të ruhet uniteti i plot midis pjesëtarëve të bashkësisë, që të forcohet vëllazërimi midis tyre, që të afrohen me njëri tjetrin duke patur pikpamje e qëllime të përbashkëta, Islami është kujdesur dhe për rregullimin e mjediseve dhe institucioneve të veta. Një ndër këto institucione është edhe xhamia. Xhamia si institucion zën një vend të rëndësishëm në jetën e besimtarit. Ajo është vendi ku njihet dhe adhurohet Allahu Xhella Xhelaluhu një dhe i vetëm, ku përmendet emri i tij me shumicë. Është një vatër diturie ku edukohet individi me vlerat e besimit dhe moralit të bukur. Është një stacion në rrugtimin e njeriu drejt arritjes së kënaqësisë së Allahu Xhella Xhelaluhu. Është një mjedis qetësie ku shpirti pastrohet nga antivlerat dhe vetit negative dhe pajiset me virtytet më të larta. Është një simbol i lirisë së besimit dhe qëndrueshmërisë në rrugën e drejtë, kundrejt çdo lloj shtypjeje e tiranie të mosbesimit e idhujtarisë. Ndërtimi, frekuentimi, gjallërimi i xhamive është një nga shenjat më dalluese të besimtarit. Allahu Xhella Xhelaluhu thot në Kur'anin famëlar, në ajetin që e lexuam në fillim të hutbes, e drejta e përkujdesjes së xhamive të Allahut i takon vetëm atij që i ka besuar Allahut dhe botës tjetër, e që e fal namazin, i jep zekatin e nuk i friksohet askujt pos Allahut. Të tillët do të jenë të udhëzuarit në rrugën e drejtë. Edhe profeti alayhisalam në shumë hadithe i këshillon besimtarët që të ndërtojnë xhamia dhe të kujdesen për mirëmbajtjen e tyre, duke u thënë se angazhimi e mundi në këtë drejtim do të shpërblehen nga Allahu Xhella Xhelaluhu. Ai thotë në një hadith, xhamit janë vendet më të dashura të tokës për Allahun Xhella Xhelaluhu. Pikërisht gjëja e parë që bëri profeti alayhisalam kur erdhi në Medinë, ishte ndërtimi i xhamisë. Ajo u bë një vatër edukimi, si pararoj për brezin e ndritur të sahabëve dhe atyre që erdhën më pas, duke ngritur qytetërimin madhështor të Islamit. Siç dihet, xhamia e profetit alayhisalam ishte mjaft e thjeshtë nga ana fizike, por barte mjaft funksione dhe role të rëndësishme. Krahas të qenurit vend adhurimi, ajo ishte edhe një shkollë, një gjykatë, një vend për mbledhje diskutime. Aty u rritën dhe u edukuan dietar, shkencëtar, jurist, prijës, guvernator, komandant e të tjerë. Vëllezër dhe motra, roli kryesor i xhamis është që të tubojë muslimanët në kryerjen e namazeve me xhamate, që ka një shpërblim mjaft të madh. Ashtu edhe për të qenë shtëpi fisnike për besimtarët, edhe në përmjet përjetimeve shpirtërore të pastrojnë zemrat. Aty rritet dhe zhvillohet dashuria e njerëzve për njëri tjetrin, i afrohen njëri tjetrit në ndihmë e në vështirësi jetësore. Aty dalin mendime për aksione fisnike në drejtim të përparimit islamit. Në xhami takohen besimtarët njëri me tjetrin dhe konsultohen rreth problemeve të jetës së tyre, për të bërë diçka të dobishme në planin individual dhe në atë shoqëror. Në xhami besimtari gjen mikun e vërtet, i cili do ta ndihmojë në drejtimin shpirtëror e jetësor. Prandaj prania në xhami është lavdruar, dhe profeti alayhisalam thotë, kur e shikoni njeriu
që e ka bërë shprehi të shkoj në xhami, për të mund të dëshmonin se ai është besimtar i vërtet. Kjo na jep të kuptojmë se ardhja e xhamatit në xhami është bashkim, është vëllazërim, është mëshirë dhe ndihmë për shoqërinë islame. Profeti alayhis salam në një tjetër hadith thotë: "Sikur ta dinin njerëzit se çfarë të mirash, vlerash fshihen në kohën e namazit të sabahut dhe të yatsis, do të vinin në xhami qoftë edhe duke u zvarritur." Por rolin më vendimtar dhe më të rëndësishëm në shërbim dhe në dobi të shoqërisë islame, xhamia e luan si institucion edukues, si shkollë. Siç e shprehën në kohën e profetit alayhis salam, brezi i artë i njerëzimit, sahabët, u edukuan në xhamin e tij. Bile një pjesë e xhamisë së tij ishte e ndarë vetëm për mësim, ku studionin sahabë, nxënës që ja kishin dedikuar jetën e tyre kërkimit të diturisë. Ky funksion i rëndësishëm i xhamisë vazhdoi edhe me brezat e mëvonshëm, ku dietar, imamllar u kanë mësuar besimtarve diturinë e islamit, dashurinë për Allahun xhalla xhelaluhu, për profetin alayhis salam dhe për fenë e bukur islame. Pavarësisht zbehjes në periudhat e fundit, na takon neve besimtarve ta rikthejmë institucionin qendror të fesë sonë islame, xhamin, në vendin e duhur, duke marrë si shembull modelin më të bukur pra xhamin e profetit alayhis salam. Me këtë shkas, para 33 vitesh, pikërisht me 18 janar të vitit 1991, pas një periudhe të zezë e të errët, u rihap edhe një herë xhamia jon e dashur, më e bukura e kryeqytetit, simboli i qëndrueshmërisë dhe lirisë së besimit kundrejt shtypjes e diktaturës, pra xhamia e Etembeut. Kjo xhami, pra vëllezër dhe motër. Shumë prej xhamive të Tiranës që janë shndërruar ose rënuar dhe trualli i tyre ishte zëvendësuar me ndërtesa të tjera, por për fatin e mirë, xhamia e Tembeu, e cila bashkë me kullën e Sahatit ishin bërë simbol i kryeqytetit në çdo imazh, fotografie apo pikture që përfaqësonte Tiranën, arriti të shpëtonte tiranisë së komunizmit që u përpoq të shkatëronte çdo vlerë besimi. Ishte prej begative të Allahu xhalla xhelaluhu që kjo xhami qëndrojnë më këmë gjerisa u rihap sërish për t'u rikthyer zemrave besimtarve. Dhe falënderimi pra i takon Allahu xhalla xhelaluhu që ajo vazhdon edhe ditët e sotme të funksionoj plotësisht në nënfrymën e parve tanë të mirë, profetit alayhis salam, sahabëve, tabiinve, dietarëve të mëdhenj të umetit, dhe veçanërisht edhe djetarve tonë të shuar shqiptarë, si Hafiz Haxhi Vehbi Dibra, Hafiz Ali Korça, Hafiz Ibrahim Daliu, Hafiz Mahmud Dashi, e të tjerë. Është një fat shumë i madhë për gjithë besimtarët musliman shqiptarë, ekzistenca dhe vazhdueshmëria e kësaj xhamie të bekuar. Allahu Xhalla Xhelaluhu na i mundsof që t'ja dim vlerën xhamive tona, t'i gjallërojmë ato, duke marrë si shembull xhamin e profetit alayhis salam, sepse pa gjallërim ekzistenca e tyre vetëm si objekt nuk ka asnjë kuptim. Amin.